Edhe Ilir Meta e ka një super bish, ja sa kushton makina luksoze e presidentit. Teksa flasin për të super bish në nëzotrim të kreut të shtetit, ata që e kanë parë janë gati të vënë bast se çmimi blerjes i kalon 700.000 euro. Por dhe 300.000 euro nuk janë pak, duke ditur se buxheti për blerje të tilla ka qenë i limituar që nga makina super e blinduar e Sali Berishës. Mbetemi të shpresojmë se ndryshe nga Berisha që kuriku dhe mori karikën e presidentit, Meta ta lërë dhurat këtë makinë të blinduar. Presidenti Ilir Meta është parë të lëviz rrugët të Tiranës me një makinë tepër luksoze Benz Mercedes, duke habitur jo pak qytetarët. Teksa flasin për të superbish të blinduar në nëzotrimin e kreut të shtetit, ata që e kanë parë janë gati të vënë bast se çmimi blerjes i kalon 700.000 euro, por mbeten të rezervuar. Por dhe kaq para nuk janë pak, duke ditur se buxheti i shtetit për blerje të tilla ka qenë i limituar që blerja e makinës super të blinduar e Sali Berishës me një vlerë blerje mbi 700.000 euro. Kreu i shtetit të jetë i garantuar për jetën e tij me një makinë të super blinduar, s'kemi asgjë kundër, por në këtë situatë të vështirë ekonomike, duke qenë se dhe transaksionet nga thesari kanë qenë të vakta, mbetet mister fakti nëse ka bler apo ja ka dhuruar Metës këtë Benz. Nëse merren për bazë shëtitjet e tij nëpër male, duke bërë alpinizëm apo dalje me rroba plazhi në verë, në gjirin e Lalzit, mund të themi se Ilir Meta nuk ka nevojë për mbrojtje. Megjithatë, duke përjashtuar mundësinë e ndonjë dhurate nga skuadra e fundit e zemrës, Çelikut i Skocisë, ajo që mund të themi është se Meta ka bërë një mjaft ndere me lekët e shtetit dhe nuk përjashtohet mundësia që t'ia kenë dhuruar ndonjë përfitues i këtyre ndereve.